pësuar, cerebrale, dhe si që e dim, këto hemoragjit cerebrale japin edhe pasojat e veta, pra ekstremitetet, se më varsisht nga hemisfera se ku ndodh hemoragjia të truri, kapen edhe krahat. Në këtë rast, sigurisht që hemoragjia ka ndodh në hemisferën e djathtë dhe kemi një pothuajse një paraliz, ose një parez të kraut të majtë dhe të këmbës të majtë, dhe këto raste duhet të trajtojnë me thonë në faza të ndryshme, si nga ne, ashtu edhe në kushtet familjare, sepse janë diagnoza që duhen shumë durim, shumë pun, por satisfakcioni është që japin rezultate. Vetë pacientja e din, si ka qenë në fillim, dhe pas fizioterapis, ajo sot është në gjendje të bëjë lëvizjet e veta vetë, me ndihmë shumë të vogël të patericës, pra nevojat e veta personale i kryen vetë, si në shtëpi, ashtu edhe këtu te klinika. Po punojmë për t'ja rehabilituar edhe krahun, sepse gjithmonë ekstremiteti i lartë, krahun, i ka pasojat pak më të vështira se sa vetë këmba. Dhe me thonë, jemi në një fazë shumë të mirë, kur pacientja, po thuj se, po rikuperohet, po e merë vetën, dhe do t'ishim të knaqur gjithë, ne dhe ajo, kur ajo thash nevojat e veta do t'i kry vetë, si këtu, si në shtëpi, si në jetën e përditshme. Përmirësimet besoj janë të dukshme. Po, jam shumë e kënaqur për vetë faktin që të krahut, kur kam ardhur me, si të them, po flasim në mënyrë që vulgar, shpatulla ka qenë shumë e rëndë, tashim u shpatulla më ka ardhë shumë mirë në vënd, dhimbje krahus kam, e lëviz krahun, në gjitha pozicionet nuk kam dhimje. Do më thënë, mi janë hequr dy dhimjet më kryesore që kam pas. Po, shtu në, do më thënë, në shpatull dhe sipër. Do më thënë, ndjej një përmirësim dhe i falenderoj. Pajisje, çfarë është doktor? Një ndër pajisjet e klinika jonë është edhe terapia lazer, me rezën lazer, e cila, do me thonë, e dim që depërton thell, në indet e buta, është një farë themi shumë rigjenerusës saldus, për shumë loj diagnozën, në këtë ras kemi një lumbago, një dhimbje të shtyllosurë, dhimbje poshtë të shtylla kryzore, pra dhimbje e mesit, dhe me qënë se dim që lazer ka edhe efekt analgjizik, pra antidhimbje, ne e përdorim në mënyrë specifike, direkt të përreth rreth e qark vertebrave, do më thonë. Dhe është kërgja qëtësos. Është diku trajtimi maksimumi dherim 15 minuta me lazerin, i cili ka thash ndikim, sepse depërton thell në indet e buta. Përdoret edhe të pjesa e sipër me trupit, të qafën? Absolutisht, ka shumë efekt edhe të pjesa cervikale, të bëhet fjalë për një diskopati e shoqëruar me një spondiloartroz të pjesës cervikale të pacientit me dhimbje koke, marrëmendje, fluati tensioni, dhe lazeri ka një efekt jashtëzakonshëm edhe të pjesës cervikale, po thuj se nuk ka asnjë farë kontraindikacioni tjetër. Thank you.
sot ne kemi mundësi relativisht shumë të mëdha. Zhvillimi teknologjik ka bërë që të gjitha këto resurse të përdoren në mënyrë më precize, ku mund të përmendim lazerin, elektroterapin, magnetoterapin, kineziterapin, apo ndryshe terapin me lëvizje, e cila është edhe mbretëresha e fizioterapisë. Ndërsa faza më e rëndësishme është ajo e rehabilitimit, që është gjithçka që aplikohet me rigjenerimin ose minimizimin e dhimbjeve që shkaktohen nga ndonjë sëmundje apo dëmtime.